Mirë mbrëma, ja ku ta kuam sërish në emisionin Këndë Vështrim. Unë sot jam në studio me kandidatin për deputet në qarkun e Durrësit, zotin Oret Bilybashi. Zotin Bilybashi, mirë se jeni në emision Këndë Vështrim. Mirë se u gjej, faleminderit për ftesë. Si duket fushata deri tani? Na kanë ngelur edhe pak ditë deri në zgjedhjet e së dielës. Është vërtet që edhe pak ditë dhe vjen një moment që mendon të kishe akoma edhe më shumë kohë, takoj akoma më shumë zgjedhës. Është një fushatë e cila në fakt është nuk ka krahasim me fushatat e tjera që un kam bërë në 8 vitet e fundit që un kam hyrë në politikë. Pra un kam hyrë në politikë aktive në vitin 2013 kur kam kandiduar për herë të parë, kur ne dolëm në opozitë dhe kam bërë betejën politike në përfaqësimin e Durrësakëve, por edhe në përfaqësimin e interesave kombëtarit, elektoratit djathtë në nivel kombëtar në parlament gjatë kohës opozitës. Gjatë kësaj kohe kam të kësaj fushate kam parë një ndryshim të jashtëzakonshëm. Zgjedhësit janë të karikuar shumë, pra së pari me një duf në raport me Edi Ramën, kryeministër, qeverisjen e tij, mënyrën e tij të qeverisjes. Sigurisht që ndikon shumë edhe fakti që Durrësi ka më shumë se 20 vjet që qeveriset nga socialistët, që nga viti 2000, kur u votën zgjedhjet e vitit 2000 Partisë Demokratike në atë kohë, kandidatë Partisë Demokratike, dhe më pas me të gjitha format e ndryshme manipulative është mbajtur pushteti në nivel lokal për 20 vjet dhe Durrësi është qeverisur në atë që dursakët jetojnë për ditë. Është bërë një qytet i pajetushëm. Por 8 vitet e fundit është edhe qeverisja kleptokratike e Edi Ramës. Një zhvati total e shqiptarëve, sigurisht dursakët jo thjesht nuk bëjnë përjashtim, por kanë qenë një nga fokuset kryesorë, sepse Durrësi është një nga motorët kryesorë të ekonomisë, se për edhe gjeneron para, gjeneron mirëqenie, e cila në fakt në vendit të lidhje dursakëve i shmarë nga xhepat e tyre, nëpërmjet taksash, nëpërmjet gjopash, nëpërmjet koncesionesh korruptive, i shmarë dursakëve për të shpenzuar për gjëra të tjera. Kështu që e gjithë kjo ka krijuar këtë frymë kundër kësaj qeverisje, por jo vetëm kaq. Në takimet që kam patur gjatë gjithë kësaj periudhe, unë kandidoj dhe mbuloj kryesisht zonën e qytetit, edhe për shkak profilit si profil politik, por në fakt jam kandidat në gjithë qarkun e Durrësit dhe votat i mbledhim në të gjithë qarkun e Durrësit. Jeni renditori i katërt faktikisht në listë. Në këtë fushat ajo që kam parë është që qytetarët e thjeshtë, por edhe ata pronarët e bizneseve të vogla, dyqaneve të ndryshme, apo agjencive të ndryshme të shërbimit, apo dhe pronar fasonerish punojës të fasonerive, apo dhe biznese më të mëdha, ku kam patur rastin të shkoj, për aq sa u është dashur, e kanë kuptuar dhe përtypur programin e Partisë Demokratike. E kuptojnë, është një program i cili u jep një mundësi, e kuptojnë që janë gjëra që edhe mund të bëhen. Edhe për faktin që nëse ne themi do ta çojmë taksën e shesht 9%, ata e kanë parë një herë që ne bëm taksën e shesht 10%. Me atë taks pati shumë më tepër deklarime, njerëzit nuk fshihnin paratë, i deklaronin, mblidheshin taksat dhe shpenzoheshin për investime. Kanë parë se ne premtuam rrugë dhe rrugët i bëm. Kanë parë që kemi premtuar gjërat vështira për të arritur, antarësim në NATO, liberalizim vizash, apo rruga e kombit, të gjitha u bën. Dhe u bën me këto para që u mlodhën nga taksa paguesit shqiptar, apo me përpjekje administrate, e cila gjithmonë përmirëson të veten, sepse qëllimi ishte si ta bëjmë një Shqipëri një vend më të mirë duke u përpjekur të integrojmë Bashkimin Evropian. Pra, qytetarët i kuptojnë edhe programin tonë. Qoftë në aspektin ekonomik, qoftë në aspektin e arsimit, qoftë në aspektin e investimeve, qoftë të infrastrukturës, të shëndetësisë, të gjitha aspektet, aty ku takon, si pas interesit që kanë, i kanë kuptuar. Dhe, e fundit, ajo që kupton pas jo shumë kohë bisede, fillojnë të flasin vetë për ndryshim. Duhet ndryshim, ka ardhur koha për ndryshim, duhet të ndryshojë kjo qeveri. Pra të gjithë kanë filluar të përsërisin atë mesazh që ofron Lulzim Basha, Partia Demokratike, Alianca për Ndryshim, me programin elektoral i cili pas 25 prillit me fitoren opozitës kthehet në një program
qeverisës në parlamentin shqiptar dhe më pas në mandatin 4-vjeçar. Kuptojmë që ka një frym kohët e fundit, me sa e shpjeguat ju, ndalemi pak tek lista, jeni renditur i 4-të. Doja t'ju pyesja pak për cilësinë e listës, dhe më thonë. A është përdorë meritokracia, dhe më thonë? Lista është në fund fare gjithmonë një kombinim faktorësh, politik, eksperience, performance, dhe gjithashtu realitetesh lokale. Ajo që mund të them është që është një listë e cila ngërthen në vetvete eksperiencë politike, eksperiencë fushate. Unë kam tashmë 8 vite në opozitë, kam qenë nën kryetari i grupit parlamentar, kam drejtuar një numër reformën zgjedhore, reformën në drejtësi, reformën e dekriminalizimit, ashtu si unë ka kolegë të tjerë të cilët kanë pas poste të tjera ekzekutive, apo në parlament, të gjithë ne kemi drejtuar pa qenë ministra të dhe kemi drejtuar edhe degën lokale të Durrësit, pra njohim drejt për drejt, në terren problematikat, ashtu si që ka drejtues të partisë politike, si që është drejtuesi politik që zoti Paloka, i cili është nën kryetari partisë demokratike. Mbi bazën e kuotave, tani, ne kemi edhe më shumë gra në pozicione fituese, të cilat sjellin eksperiencat e tyre, po kemi dhe tri në lista. Pra, është një kombinim faktorësh. Ajo që ka shumë rëndësi, mendoj unë, është që i japim, pra, si pas rastit atë figurën dhe karakteristikat që kanë kandidaturat, unë i ofrojmë qytetit të Durrësit si një kandidaturë që jo vetëm profesionale, por me eksperiencë politike dhe drejt për drejt, po mbi të gjitha oferta janë ofertë qytetare. I bëjmë thirrje një elektorati qytetar. Po sigurisht që i bëjmë thirrje me kandidaturat tonë dhe elektoratit të zonave të reja të qytetit, të cilat edhe pse tashmë në realitet 25 vjeçar apo më tepër, ende mbeten të pa integruar në qytet. Dhe kjo është një nga detyrat, pra pjesë e ndryshimit është si ti bëjmë të integruara në qytet të gjitha këto komunitete të cilët janë vendosur në zonën e Shkënetës, në spital, në Shkoset, në zonën e plazhit apo më tutje. Dhe ti bëjmë zona të urbanizuara. Janë lënë ashtu në mënyrë të qëllimshme. Për ti patur i kanë lënë si qytetar të një dore të dytë në qytetin ku ata kanë vendosur të jetojnë, kanë vendosur të jenë Durrësak. Po kështu zonat rurale, apo në Shijak, apo në Kruaj, kandidaturat tona i përgjigjen të gjithë kësaj. Në kushte sigurisht që në kushte të tjera mund të ishte një listë tjetër. Mund të isha ndoshta më i vjetër një listë rinjsh. Jam më i riu një listë eksperiencë. Por është besoj një balancë e mirë e listës, është një ekip fitues, është një ekip i cili do të sjellë një rezultat në gjykimin ton. Opozita merr 8 mandatin Qarkun e Durrësit duke përmbysur 8-6 atë rezultatin. Dhe nga ana tjetër duhet të thënë çfarë kemi. Nga ana tjetër kemi një listë partisë socialiste që ka. Do doja një koment edhe nga ana tjetër fatikisht. Për aq sa vlen të merremi me kemi me kryeministrin, domethënë pjesë listës. Po së pari, përveç kryeministrit, i cili i na bën dhe një favor të madh, sepse duke qenë ai, po themi, ai është si kriminali që është kthyer në vend të krimit. Durrësi është edhe viktima, është edhe prova, por është edhe vendi ngjarjes si mënyrës kriminale të drejtuarit një vendi. Në Durrës janë të gjitha po themi pasojat e një keqëqëndrimi nga aja tek zhëja. Dhe nëse programi i Partisë Demokratike është i suksesshëm në Durrës, do thoshë suksesin në gjithë Shqipërinë, sepse ka të gjitha problematikat e Durrësit, nga papunësia deri te kriminaliteti i organizuar. Është goditur më shumë edhe nga tërmeti. Po është i goditur më shumë nga tërmeti, po ka edhe lloje ose degët ekonomisë që nuk i kanë qytetet e tjera, siç është Peshkimi e tjerë. Pra është një kompleks ku ne mund të jemi të suksesshëm me programin tonë, nga ana tjetër është Edi Rama që e ka çuar në grop të tillë që Durrësakët kanë humbur shpresë. Një qytet që me vetëm resurset e tij nuk ja ka nevojën asgjë. Dhe jo vetëm pra Edi Rama është e thjesht për të dhënë llogarinë ai për mënyrën se si ka qeverisur Durrësakët, po të gjithë qarkun e Durrësit, edhe Krujën, edhe Fushë-Krujën, edhe Shijakun, edhe zonat rurale në të qarkut Durrësit.
t'japi llogari për të gjitha këto, i ka marrë pushtetin lokal, i ka koncentruar në qendrat e qyteteve. Qytetarët e Ishpit duhet të udhëtojnë 40 kilometra për të marrë pak shërbim administrativ në qendrën e qytetit Durrësit, kur e dinë që do shpërfillet. Pra, edhe reforma territoriale që ka bërë Edi Rama i ka hequr mundësitë që të jenë komunitete që zhvillohen me resurset e tyre. Ndoshta patët një dozë fare dhe ju që nuk morët pjesë. Por nuk është kjo çështja. Një gjë që duhet bërë mirë dhe për afat gjatë bëhet vetëm me konsensus. Dhe një gjë që bëhet me qëllim për të kapur pushtet zgjedhor është afat shkurtër. Tashmë dihet nga gjithë që reforma territoriale ka dështuar, por kthehem pak e lista. Si rral, lista e Durrësit, si rral lista tjera, lista e Durrësit dhe Partisë Socialiste ka të pak të tre emra që janë të lidhur në një formë si të me botë të krimit. Pa folur për figura që janë të lidhur me korupcionin politik. Kështu që midis dy listave, asaj që ofron Partia Demokratike dhe Alianca për Ndryshim dhe listës Partisë Socialiste nuk krahasohen. Gjëja më e thjeshtë që mund bënte Edi Rama ishte ta mbyllte dhe ta fshihte listën e tij pas numrave. Fleta votimin nuk ka emra më. Kam punuar për një emër që tjetë këtë integritet, ndershëm e tjera, ashtu si kolektemi, të gjithi që ndrojmë emrit tonë, performancës që kemi në të shkuarën, nga nga tjetër, Edi Rama... E degdisi në numrave, sa? E degdisi, i fsheu pas numrave, i kodifikoi pas numrave, në mënyrë që numri 4 të jetë i barabartë me numri 4, numri 1 të jetë i barabartë me numri 1, apo numri 3 me numrin 3, pra mos të jetë, mos të bëjt dallim. Sigurisht që ne kemi përpunën tonë, sqarojmë zgjedhjet, më e rëndësishmja është votohet në përsa nëpërket Partia Demokratike numri 9 dhe kush do ta personalizoj votën e tij dhe të zgjedhë kandidatin që ai do, e ka aty mundësinë. Por skuadra fituese është skuadra që ofron Partia Demokratike për datën 25 prill. Kemi edhe listën e RS-s në Durrës. Edhe ajo është një listë, do janë është Partia Late. Ne kemi 3 vjet që ka një marrëveshje, pa edhe më shumë, është, që ka një marrëveshje politike për krimin e atij fronti opozitar që quhet Opozitë e Bashkuar. Kemi funksionuar si të tillë për 3 vjet. Prova më e madhe ishte Këshilli Politik. Unë kam qenë një nga dy anëtarët bashkë me zotin Vasili, dy përfaqësuesit e opozitës në atë Këshill Politik. Një përpjekje për 6 muajt e parë të vitit 2020 e suksesshme, prodhoi marrëveshjen e 5 qershorit dhe ndryshimet konsensuale në kodin zgjedhor, dhe më pas bëm betejën për të mbrojtur interesat e shqiptarëve, nga ndryshimi i një anshëm i kushtetutës që bëri Edi Rama në 30 korrik dhe më pas me 5 tetor në kodin zgjedhor, duke i prishur rregullat e garës, duke kryer probleme në procesin zgjedhor. Megjithatë, përtej çdo makinacioni, Durrësakët ose qytetarët e qarkut Durrësit, pra dhe krutanët, dhe qytetarët e fushkruës, të Shijakut, të ish komunave, të gjithë tashmë e kanë të qartë ku janë, mund të bëjnë dallimin, kanë qenë më mirë në gjatë 8 viteve apo kanë qenë më keq. A presin pak apo presin më shumë? Edhe kjo më shumë i vjen me ndryshim apo duke ndenjur kështu siç janë. Kështu që me datë 25 prill ne presim një pjesëmarrje të madhe të qytetarëve të qarkut Durrësit dhe në gjithë Shqipërinë që do të prodhoj fitoren Durrës, fitoren gjithë Shqipërinë. Pra kemi 8 mandate këtu në Durrës. Në gjykimin tim dhe të ne në gjatë kësaj periudhe ne besojmë që opozita merr 8 mandate. Do doja një koment tuaj në lidhje me backgroundin tuaj si jurist. Kemi audiovërgjimin e fundit të zotit Lame në lidhje me legalizimet. Ndërkohë që ai doli dhe tha që është i hershëm, do të thonë si përgjim, a justifikon këtë në farë mënyrë? Së pari, ajo është vepër penale. Qartëzi vepër penale. Së dyti, mas i them këtë që është vepër penale, duhet që prokuroria ta hetoj. Ajo është një skem tjetër abuzimi me burime shtetërore. Pra përdoren të drejtat e qytetarëve për të mbajtur në çengel apo në lak u mbahet, u vilet vota, u meret vota, u blihet vota, u rëmbehet vota. Me një interes primar, si që shpia, më ndërtesa ku ata banen. Dhe gënjehen për atë që është drejt atyre. Pra ky është modeli një shteti bandit i cili përdor çdo lloj gjëje për të fituar me çdo kusht. Kjo është ndaluar nga të gjitha standardet ndërkombëtare. Shteti duhet të jetë i ndarë nga partia politike, thotë OSPJ-a dhe Këshilli i Evropës. Dhe është një nga problemet kryesore që deli në 2015, 2017, 2019 në zgjedhje. Pra, abuzimi e burimit shtetërore. Por nëse është vepër penale, minimumi si shpërdorim detyre, mos shkojmë më tej,
ende është nuk është e parashkruar, e prodhoi ka pasoja penale. Po unë jam i sigurt që e fakti që plasi tani. Ajo është një çështje që i përket këtij momenti dhe është detyrë e prokurorisë të shkojë deri në fund. Ta thyej këtë lloj mekanizmi, kriminal të kontrollit të zgjedhjeve. Dhe po nga ana tjetër besoj se zgjedhësit kanë kuptuar jo vetëm falsitetin e premtimit legalizimi i falas. Jo vetëm zgjedhësit kanë kohë që presin që të mbyllet ky proces. Po edhe shoqëria pret që të mbyllet ky proces, po themi ekstra ligjor, pra të mbyllet pasuritë ato që janë të ligjshme, të hyjnë në treg dhe vendi zhvillohet në mënyrë normale. Pra mos mbahet një çështje e tillë zvarr gjatë viteve, po të kthehemi të fillojë normaliteti, sepse i hap rrugën investimeve, i hap rrugën një tregu kompetitiv, çdo gjë e mundshme. Ky është Edi Rama, nuk i intereson kjo pjesë. Nuk i intereson normaliteti, zhvillimi normal i zonave si Ishkëneta apo Spitalla apo zonat Shkozetit apo zonat plazhit që janë të prekura nga infrastruktura apo edhe në qendër Durrësit. I intereson ti mbaj për vota. Edhe pas 4 vitesh që e premtoi, pas 8 vitesh që e premtoi, vazhdon me të njëjtën gjë. Ashtu siç ai vazhdon bën fushat me reformën drejtësi, edhe pse ka 5 vjet që reforma drejtësi u quhet se u miratua në korrikun e vitit 2016. Pra, nuk mund bëhet reformë këtë gjë. To janë të drejta themelore, janë parime, janë kolona të shtetit dhe bëhen, bën mirë, bën shpejt, bën me konsensus dhe nuk përdoren si kartë monedhe elektorale. A keni hasur fenomenet të shqitblerës së votës, kodë e fenomenet të zotit bashkën? Kemi identifikuar, jo vetëm fenomenin, kemi identifikuar personat të bërë një kallëzim penal, i cili është bërë publik nga drejtuesi politik i zotit Paloka, i cili ka prezentuar të kallëzim penal të bërë nga Partia Demokratike me emra konkret për këtë fenomen në qarkun e Durrësit, ku në kryet listës qëndron drejtori OSHE-s dhe më pas një numër zyrtarësh të niveleve të ndryshme apo edhe të niveleve të ulta, qoftë edhe persona të lidhur me botën e krimit. Pra, ne kemi bërë kallëzimin, do të thotë kemi identifikuar problemin, po ndodh. Dhe presim që SPAK-u të bëjë detyrën e vet. Për këtë është ngritur për të luftuar korrupsionin dhe forma më agresive e korrupsionit është korrupsioni zgjedhor siç e njeh kodi penal. Shqitblerjen e votës. Nga ky lloj korrupsioni dalin filizat e çdo lloj forme të korrupsionit tjetër. Kur ti blen pushtetin politik dhe nuk e fiton me zgjedhje, më pas për ty ky lloj korrupsioni mbi legitimitetin e pushtetit prodhon më pas korrupsionin në tendra, korrupsionin koncesione, korrupsionin lek, korrupsionin në mënyrën se si zhvillohet qyteti në mënyrë klienteliste apo pa transparentë. Pra, duhet goditur kjo. Presim që SPAK-u të bëjë detyrën e vet, deri tani nuk ka asnjë sinjal. Po, vaksina më e mirë është pjesëmarrja në votim. Kështu që ftesa ime është me datë 25 prill sa më shumë qytetarët e Durrësit dhe gjithë qarkut Durrësit dalin votojnë, sepse gjithë skemat e shitblerjes apo presionit nuk kanë më efekt kur qytetarët dalin. Dakord, pjesëmarrja në votim, po sa e mbrojtur është vota, zotë Liba? Qoftë në aspektin ligjor, do të thonë, qoftë nga ajo që do bëni ju, do të thonë si forcë politike për ta mbrojtur. Pra, përtej kësaj që po themi janë këto instrumentat e rinj ligjor, pra detyrimi që SPAK-u ka që të hetojë dhe të godasë shitblerjen e votës, apo rritje e instrumentave ligjor në dispozicion të prokurorisë dhe prokuroria nuk mund të fshihet më dhe të thotë nuk kam instrumenta ligjor, i ka aty. Ne nuk presim që policia që është jo vetëm e kontrolluar nga Edi Rama, po është edhe mbushur me freshista. Nuk ka njëri që nuk e di këtë. Nuk presim që policia, është e kriminalizuar, është e lidhur nëpër trafiqe, mbahet peng një pjesë e mirë, jo gjithë, mund të flasësh kështu për gjithë oficerët e policisë. Ka shumë oficerë policie të cilët presin dhe ata ndryshimin sepse nuk mund të pranojnë këtë situatë ku është zhytur një institucion kaq i rëndësishëm për komunitetin siç është policia nga drejtuesit e saj. Por nuk mund të presësh nga policia që të bëjë punën e saj për të goditur krimin, sepse shpeshherë shkon për të bërë presion ajo drejt për drejt. Shkon në për biznese dhe bën presion. Me justifikimin e kontroleve policore, më pas bën presion politik. Këto janë faktura. Por, kemi dhe rastin e rrjedhës së dhënave të mëshin e 10.000 qytetarëve. Ajo është një çështje tjetër. Por, në qarkun e Tiranës. Ajo që, po të kthehemi më pas tani kush janë garancitë të tjera.
Garancitë e tjera, së pari, kutitë e votimit nuk mund të mbushen më me vota emigrantës që s'kan ardhur kur në Durrës, apo në qarkun e Durrës, apo në gjithë Shqipërinë. Nuk mund të mbushen sepse duhet që kjo pajisja e identifikimit elektronik biometrik të zgjedhësve kërkon që ta bëjmë shembullin thjesht, nëse janë 400 fletë votimi brenda në kuti, duhet të jenë 400 karta identiteti originale të regjistruar, pra jo të klonuara, jo falso. 400 karta identitetit originale të regjistruara, të jenë të zgjedhësve të janë të asaj qendre votimi, sepse pajisja nuk pranon kartën e zgjedhësit që nuk është në listën e qendrës. Duhet të jenë 400 gjurmë gishtash të ndryshme, pra për çdo fletë votimi duhet të ketë një gjurmë gishti tjetër, ndryshe, nuk mund të jenë më shumë se një, nëse ka më shumë se një gjurmë gishti të një shtetasi, ai person shkon për ndjekje penale. Dhe edhe nëse tenton të votojë në një qendër dhe në një qendër tjetër, do të kryqëzohen të dhënat me njëra tjetrën, do të gjenden gjurmët e gishtit të njëjta dhe përsëri do shkojë për ndjekje penale. Dhe gjithashtu do duhet, po janë të reja, po janë dhe teknike, është teknologji e re që do duhet ta thyesh pajisjen që të, mos e po thyesh pajisja e shpatë pavlefshme qendra votimi. Dhe e fundit është dhe duhet të jenë 400 kupona me të dhënat e zgjedhjes dhe fotografinë e zgjedhjes që printohen dhe ruhen nga komisioni. Pra këto të katërta bashkë, fletë votimi, kartë identiteti, gjurmë gishtash dhe kupona e fotografi, e bëjnë të pamundur mbushjen. Përndryshe pa shpatë e pavlefshme qendër votimi. Ne bëjmë janë vetosur dhe kamera, domethënë. Ka për herë të parë në çdo qendër votimi ka kamerë, e cila nuk filmon zgjedhjen. Pra të jemi të qartë për këtë. Zgjedhësit do shkojnë të votojnë në sekret, në liri dhe në sekret plot. Dhe kamera është aleati tyre. Në ç'kuptim? Nëse sot një punonjës administrate i është bërë presion për të votuar për Partinë Socialiste, dhe i është thënë që do të të kontrollohet vota nga komisionerët socialist apo nga vëzhgusit socialist, apo dikujt tjetër kanë shkuar i kanë thënë, ja ku i ke parat, voto për Partinë Socialiste, ne kontrollojmë nëse ti s'ke votuar për Partinë Socialiste. Kjo kamera filmon dhe nuk do të lejohet, pra do të filmohet çdo komisioner apo vëzhgues që çohet dhe përpiqet të afrohet apo të bëjë presion apo të zbuloj sekretin e votës. Kështu që në sekret të plot zgjedhësi do të zgjedh alternativën që do. Do të jetë lirë zgjedhi numrin 9, Partinë Demokratike, Aleancën për Ndryshim. Dhe ky është një instrument tjetër i ri. Sigurisht më pas ka edhe instrumenta tjerë ligjor. Kutitë e votimit janë shumë më të thjeshta sot për t'u hapur, për t'u rinumëruar. Si në procesin ankimor, kur bëhet një ankesë, një komisioner të partisë e opozitës në KAS, pra në një nga organet e KQZ-s, organin ankimor, mund të hapi kutitë pa prova. Duhet të hapet kjo kutia, hapet, rinumërohet dhe dele vërteta. Më pas, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka të drejtë që të hapi deri në 10% të kutive me short. Pra mund të bjerë 10% e kutive të një KZZ-je, pra në gjitha KZZ-t. Pra 10% e kutive të Shqipërisë do hapet me short. Dhe nëse ka numërues që kanë bërë numërim duke falsifikuar numërimin, pra duke çuar votat nga një parti në një parti tjetër apo nga një kandidat në një kandidat tjetër. Penalizojnë gjithë numëruesit do të thonë? Derisa gjendet përgjithësia, po të katër kanë qenë aty me detyrimin mos lënë njëri tjetrin. Pse janë katër forca politike aty? Për të shtyrë njëri tjetër që mos të lënë që të ndodhi. Kështu që përgjithësia do të jetë e të katërve për para drejtësisë, pra praktikisht burgu. Ashtu si më pas e fundit, që edhe kjo është shtuar tani, është që secila parti politike, pavarësisht procesit ankimor, më pas ka të drejtë që të kërkoj një apo 5200 qendra votimi, pra që gjithë aq është numri në Shqipëri, të kërkoj hapin e tyre pa prova, vetëm duke paguar një kosto administrative për çdo kuti që KQZ-ja t'i hap dhe të bëjë dhe një herë rinumërimin. Kështu që mund të mos ta doj hapin një parti, e hap një parti tjetër se është e interesuar, do të dali përsëri vepra penale që kanë kryer numërusit, do shkojnë para drejtësisë. Kështu që janë marrë shumë të tepër masa të karakterit ligjor apo dhe teknologjik për të mbrojtur votën. Sigurisht që përpjekja do të jetë si ti pengojmë sa më shumë zgjedhësit, pra nga Partia Socialiste, ti pengojmë sa më shumë zgjedhësit të shkojnë të votojnë. Unë besoj shqiptarët dursa këtë mënyrë veçantë, po presin 25-ën në heshtje
për dhënë provën e madhe atë. Dursi gjithmonë ka qenë i palezushëm, vetë ish ka prodhuar gjithmonë surpriza. Dhe kjo 2005 ishte një provë e madhe. Në 2005 Dursi pati shansin që të largonte tipte provën se si largohet një qeveri e korruptuar me një votim i cili e zbrazi krejtësisht po themi mandatet e Dursit nga Partia Socialiste. Ja hoqi Partia Socialiste të tërë edhe të gjitha partitë demokratike. Qëndroj pak tek rrjedhet dhënëve të qytetarëve. Ka pasur një kundërakuzë, domethënë që edhe Partia Demokratike disponon një database të tillë, domethënë. A është vërtet kjo gjë? Jo, në Partia Demokratike nuk ka database të tillë. Ne kemi ne ruajmë të dhënat që janë ajo puna që bën terren për ditë. Çdo antar partie kur kontakton njerëz, kontakton ta afër, miq, shok, njerëz që jeton në të njëjtën lagje, në të njëjtin pallat, bisedojnë me ta dhe kur i marrin dhe fjalën, premtimin, mbajnë shënimet e tyre që këta zgjedhës janë potencialisht ata që votojnë, po sepse ja kanë konfirmuar ata. Kurse ajo që kemi është e kundërta. Së pari, kemi një mekanizëm që përpiqet kontrolloj zgjedhësit, pa jo thjesht votën, po zgjedhësit, sepse aty janë të dhëna personale, të cilët ne nuk i kemi. Nuk i ka asnjë parti. Është pa mundur mos kesh aksese në tek Akshi, tek i Albania, tek të dhënat e tatimeve, tek të dhënat e hipotekës. Pra, ata kanë të dhënat që mund të përcaktojnë me saktësi, jo vetëm ku ti voton, por edhe situata financiare, pronësore, probleme me tatimet e tjera dhe përjedhoi patronazhisti ndjek mënyrën. Pra, zgjedhësit janë survejuar. Ne këtë e kemi kuptuar nga reagimin qytetit Tiranës, nga ata që kanë hyrë dhe kanë parë kush është patronazhisti i tyre, dhe kanë parë që janë njerëz që ata nuk i njohin. Nuk janë miqtë e tyre, nuk janë komshinjtë e tyre, nuk janë të afërmit e tyre. Ja është një person që ai nuk e njeh në shumë raste. Edhe shpeshherë mund të jetë dhe prori në administratë. Pra, kemi edhe atë që është thënë nga Udhiri, thënës tërë thënë, presioni mbi administratën publike dhe presioni ushtrohet nga shefat. Me vendin e punës. Pra, do votosh për ne, ose do largohesh. Shefat i kërkojnë varësit tyre, do sillni 20 karta identiteti zgjedhësish, për dyshe largohen nga puna. Pra, kjo është kundër prova që e gjithë kjo që dëgjohesh për parë është e vërtet, është një mekanizëm që është shpeshherë shpritur dhe me shaka nga zgjedhësit, është bërë një humor i zi, tashmë, në fakt është shumë serioze, qoftë në aspektin penal, qoftë në aspektin ligjor, përgjithshëm në lidhje me zgjedhjet dhe në aspektin politik. Por unë ajo që shoh tek qytetarët është kjo që dy gjëra. E para edhe kanë filluar të tallen me këtë, por e dyta ka krijuar edhe një lloj frustrimi tek zgjedhësit për mënyrën se Edi Rama do të hyjë tek ata. Zoti Rama i mori në mbrojtje në fakt mënyrë, domethënë. Po sigurisht se Zoti Rama mendon që duke bërë të fortin, siç mori mbrojtje dhe Elvis Roshin apo të gjithë kriminalët e tjerë që i futin parlamentin dhe bashki do t'i mbronte. Ai thjesht identifikoi veten me problemin. Po kush ka dyshim që kjo gjë është bërë nga Edi Rama? Edi Rama është ideatori i gjës. Fakti që është një skem piramidale e shtrirë është se ka kërkuar ai. Edhe audiopërgjimi ose ajo që doli për zonën e është pjesë e njëjtë gjë. Janë të gjitha pjesë e një mekanizmi. Por shqiptarët e kanë kuptuar pres 25. Noshta edhe në heshtje për të evituar atë gjobën e kot nga tatimori që vjen dhe ndëshkon në ikje e sipër, apo i merë një rushvet në ikje e sipër, dhe me datë 25 do të njapin masivisht. Në çdo rast, pjesëmarrja masive është vaksina që e mbyt këtë lloj pandemie. Me që përmendë pak pandeminë, kote fundit Komiteti Teknik mori vendimin që ata shtetës që vinë nga Greqia dhe Maqedonia e Veriut do karantinohen 2 javë. Ka të bëjë me zgjedhjet kjo gjë? Sipas jush? Në analiza që ne bëjmë dhe gjejmë, është e qartë. Ne kemi situatën në Shqipëri praktikisht nuk ka mbyllje. Shqipëria është e hapur. Italia ka zona që janë të kuqe dhe nuk ka asnjë ndalim për personat që vinë nga Italia. Nuk ka karantinë. Apo nga çdo vend tjetër i Bashkimit Evropian. Dhe fakti që nga Greqia apo nga Maqedonia mund të vinë zgjedhës për të votuar për komunitete minoritare në zonat ku ata janë. Dhe kjo mund të prish balancat elektorale në qarkun e Gjirokastrës, në qarkun e Vlorës apo në qarkun e Korçës. Partia Socialiste sigurisht që merr një masë e cila është pa justifikuar. Këtu është lënë pa duar.
fakti që ka arritur Tirana nivelin e, po po thuhet që ka arritur nivelin e imunitetit të tufës, Durrësi gjithashtu, që nga ana tjetër shohim po bie numri i infektimeve, jo se kanë bërë vaksinat, po për faktin se njerëzit janë infektuar, janë smurë, kanë harxuar miliona euro për të shëruar vetë, sepse shteti nuk i ka rimbursuar, nuk kanë shkuar në për spitale, spitalet nuk i janë përgjigjur, dhe kur janë përgjigjur shpesher kanë parë situata shumë të rënda në ato spitale, sepse parat shkojnë tek koncensionet në shëndetësi, nuk shkojnë tek strukturat spitalore, nuk shkojnë tek mjekët, tek pajisjet mbrojtëse, tek vaksinat që të bleshin më përpara, tek rimbursimi, kanë paguar nga xhepet e tyre hallexhi. Shpresa e madhe e hallexhive ishte që atyre të papunëve ishte që nëse i kapte Covidit ishin asimptomatik. Pra kjo ishte shpresa. Ishte Zoti në krahun e tyre, se Edi Rama nuk ishte. Dhe të gjithën e ka përdorur për një show duke fshehur numrat. Kemi 10.000 vdekje më shumë përgjatë një viti të pandemisë, sesa mesatarja 5 vjeçare. Pra janë 10.000 veta që janë kryesisht për shkak që lidhen me Covidin ose kolapsin e sistemit shëndetësor, sepse la pa duar. Këto i ka fshehur. Dim tjera shifra, dim që jemi vendi me numrin më të ulët testimeve në Evropë. Dhe sigurisht që do dalin dhe raportime më të vogla. Kështu që në gjithë këtë lloj situate, kur Italia ka situata si Greqia dhe prej atje nuk ndalohet, po di që Greqia mund të vinë apo nga Greqia mund të vinë votojnë, komiteti teknik bën një veprim të këtij lloji për të penguar, po edhe kjo s'ka për ta shpëtuar Edi Rama. Pyetja e fundit zoti Birik Bashi, sepse e di që agjenda juaj është e ngjeshur kohët e fundit. Zoti Basha ka bërë një deklaratë, ka thënë që në kabinetin tim do jenë vetëm ministra që nuk kanë qenë më parë ministra. A pritet të shohim ministër në kabinetin e zotit Basha? Në këtë moment gjëja më e rëndësishme është përmbyllja e kësaj fushate në mënyrë më të mirë të mundshme, në mënyrë edhe gjithashtu të qetë. Sot ne patëm edhe mitingun përmbylljes në Durrës të opozitës. Dhe ai entuziazëm që kemi parë gjatë gjithë kësaj kohe, gjithë ajo frymë pozitive, konstruktivizmi, edhe në mesazhin politik dhe programor që Basha ka dhënë gjatë gjithë kësaj fushate, është ajo që besoj do të materializojmë datë 25 prill në një fitore që më pas do t'i hapi rrugën formimit kabinetit qeverisës. Dhe ajo që gjithashtu zoti Basha ka thënë është meritokracia, do të gjykohet prej tij dhe aleatëve kush janë figurat të cilat i përgjigjen kësaj sfide ndryshimi mbi bazën e eksperiencës, performancës në të shkuarën, dhe gjithashtu ka thënë dhe që do të jetë një kabinet i cili do të jetë me figura të reja, të cilët më parë nuk kanë qenë më parë pjesë e. Dhe ju unë jo pa qëllim e bëra, sepse ju jeni ndër të paktat që jeni angazhuar në politikë gjatë kohës që PD-ja ishte në opozitë, praktikisht. Po, si unë edhe kolegë të tjerë, por eksperienca është e gjithë atyre, dhe të gjithë atyre që kanë shërbyer në ekzekutiv më parë, dhe kjo është ai miksi i rëndësishëm në një qeverisje të suksesshme. Gjykoj që me një mandat të qartë, mbas datës 25 prill, do të kemi mundësinë të japim Shqipërisë ndryshimin, jo zëvendësimin e emrit kryeministit Rama me kryeministin Basha. Jo në zëvendësim emrash ministrash, thjesht X-i me Y-in, jo vetëm zëvendësim modeli takse shesht me takse progresive me takse shesht, apo nga 15% në 9%, po mënyrë qeverisje. Unë qëndrojmë politikë për 4 pika, që është pjesë e programit Partisë Demokratike, po e fokusim. Është shteti i drejtë, ku shteti është një shteti cili nuk funksionon mbi bazën e njohjeve, korrupsionit, apo ku qytetari i thjesht merr shërbimin pa pasur nevojë të ankohet, pra nuk do të thotë shteti drejt shtet që ka sistem drejtësie, po ku vetë ekzekutivi, vetë administrata i jep shërbimin drejt për drejt, pa patur nevojë të shkosh lart e poshtë, pa bërë ping-pong. E dyta, një politikë e drejtë, një politikë e cila është ndarë nga krimi dhe korrupsioni, dhe betejë për dekriminalizimin apo dhe betejë të tjera, mua bashkë me kolegët e tjerë na kanë treguar shumë se sa vlen kjo betejë, janë larguar kriminalë nga parlamenti apo nga bashkitë, po duhet ta vazhdojmë sepse vazhdojnë të penetrojnë të tillë persona. Prona duhet të jetë legjitime, prona do të shkojë ke pronari. Duhet ta zhdukim terminisht pronar. Duhet të ketë vetëm pronar. Prona duhet të kthehet pronarëve që u morën në mënyrë dhunshme.
kur nuk është e mundur më për të gjitha të gjendohet të 30 vite, duhet jeti kompensimi drejt. Por dhe ata që kanë bërë pronën me djersë në balit, në këto vite duhet të mbrojt pronën nga shteti. Që mos shkoj shteti të aprishti si që ndodhe të rrët astirit, duke jetur gaz lë cilës në shpi, vetëm që të prishte që projekte korruptive klientelisë të esin për parë. Dhe fundit, një ekonomi e zhvilluar dhe e qëndrushme bazuar në këto tre parimet të tjera. Në shtetin e drejt, në politikën e drejt, në pronën stabil, që është dhe themeli një ekonomie. Askush nuk vjen të investoj për një ekonomi të zhvilluar nëse nuk ka sigurinë e pronës, nëse nuk ka një shtet që funksionon në normale dhe nuk ka një politikë të lidhur pra të pastër, po ka një politikë të lidhur me krimin dhe korrupsionin. Këto janë ato të katërta dhe mbi bazën dhe gjithsesi për ne mbi bazën e eksperiencave dhe performancave do të jemi aty për të shërbyer në një skuadër besoj shumë të mirë për fajësimi parlamentar më pas dhe qeverisës. Zotë Mirë Bashi, duke ju uruar sukses, unë ju falenderoj që më kishe sot. Falenderoj që më vështrim. Të ndërruar të shikues, ky ishte Kënd Vështrim për sot, ishim në studio me kandidatin për deputet në qargun e Durrësit, zotin Oret Bylyk Bashi. Unë i rëtakim sërish në emisionin e ardhshëm, bashk, natë mirë.